falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti, qofshim i profetin tonë Muhammedin a.s. Edukata e zgjimit nga gjumi. Zgjimi nga gjumi është prej argumenteve magjepsëse të Allahut të lartësuar, që është tregues për fuqinë dhe forcën e ti. Zgjimi nga gjumi ngjan me ringjalljen nga vdekja. Allahu i lartësuar e quajti gjumin vdekje dhe zgjimin pas ti ringjallje. Islami na mëson disa norma të cilat duhet t'i mësojmë dhe t'u përmbahemi kur zgjohemi nga gjumi. Pre tyre janë: zgjimi herët para namazit të sabahut për të përfituar nga dobit shpirtërore dhe zakonet e mira të dobishme për shëndetin. Shfrytëzimi i kohove më të qeta, të kthjellëta për shpirtin dhe mendjen, për adhurime dhe studime. Profeti, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: O Allahu him, begatoje umetin tim në punët që i nisin herët në mëngjes. Gjëja e parë pasi zgjohesh, që të vjen në mendje dhe zemrën tënde, e që gjua duhet ta shprehë, është përkujtimi, lutja Allahut dhe adhurimi ti i vetëm. Të lutesh me lutjen, e cila thuhet kur zgjohesh nga gjumi, ashtu si transmetohet nga profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Transmeton Hudhejfa, Allahu qoftë i kënaqur me të, profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, kur çohej nga gjumi thoshte: Elhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Falënderimi për këtë Allahut i cili na ngjalli pasi na kishte vdekur dhe tek ai do të ngurbullohemi. Pas zgjimit më njëherë duhet të nxitosh të marrësh abdes dhe të falësh. Të kesh kujdes nga portacia me justifikimin se ke ftohtë, ndjen lodhje ose ke kotje. Të gjitha këto janë ndjesi mashtruese, shejtani e zbukuron dhe vetja që të nxit keq të mashtron. Shejtani i lidh njeriu tri nyje në qafën e tij kur është në gjumë, dhe në çdo nyje që i lidh i thotë se ke natë të gjatë, shtrihu rahat. Nëse përkujton Allahun sapo zgjohesh, i zgjidhet një nyje. Nëse merr abdes, i zgjidhet nyja e dytë. Nëse falet, i zgjidhet dhe nyja e fundit. Zgjimi i tij është plot gjallëri, aktivitet dhe me shpirt të mirë. E nëse nuk i vepron këto, zgjohet me shpirt të keq dhe me përtaci. Të kujdeset të zgjoj familjen me butësi dhe me delikatesë, duke kujtuar atyre se namazi është më i mirë se gjumi. Profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Allahu e mëshiroft atë burrë që çohet natën për t'u falur dhe zgjon edhe gruan e tij. Profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të nuk flinte pa përdorur mizvakun dhe vendoste pranë kokës së tij, kur zgjohej e para gjë që vepronte ishte të pastronte dhëmbët me mizvak. Profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Mizvaku është pastrim për gojën dhe kënaqësi për Zotin. E lutem Allahun e madhëruar të na bëjë dobi me to që flasim dhe dëgjojmë.